Ruar coleg, të dashur bashkëqytetar, unë vi në parlament mbas shumë vitesh, por shof që ndryshe nga Shqipëria, politika nuk ka ndryshuar shumë. Për shumë është bërë revolucion infrastruktur, ndërsa struktura e mendësis politikës ka mbetur akoma mbrapa. Këtu nuk e kam fjalën për, dhe këtë po e them me humor, për faktin që ne kemi pasur dhe kemi një kryetar partije për shumë që ka ardhur pa mjekër dhe pastaj rrugës është bërë me mjekër, ndërsa kryetarët e opozitës ishin pa mjekër dhe pa mjekër kanë mbetur. E kam fjalën për çështje të rëndësishme që kanë lidhje me rolin e politikës. Politika sigurisht që është udhëheqëse në shumë procese, por duhet që të garoj më mirë me forcën e ndryshimit të shqiptarëve. Dhe një nga çështjet që unë mendoj se ka nevojë për ndryshuar është qasja e partive politike, është qasja pas zgjedhore e tyre në raport me procesin zgjedhor, me zgjedhjet. Sigurisht që këto zgjedhje ishin më të mira të bëra ndonjëherë në Shqipëri, falë edhe faktit që ra sistemi i dushkut, sipas cilit me mira vota të partive të tjera i shkonin disa partive më të mëdha. Dhe kësa radhe kemi një sistem në cilin vota e qytetarit zgjedh dhe cakton përfaqësuesin politik në mënyrë më të drejtë për drejtë dhe jo tërthorazi nëpërmjet sistemit të dushkut. Është normale që mbas një procesi zgjedhor të jetë opozita më e prirur për të kërkuar më shumë lidhur me standardet e një procesi zgjedhor. Por kur ne flasim për këtë qasje që ka sot opozita, jemi në variantin oj, po një loj. Do me thënë, opozita kërkon që të justifikoj rezultatin dhe humbjen e tret radhazi në Shqipëri. Shiko, ne fituam dhe sigurisht jeshtë merita jonë, puna e qeveris, puna e majorancës, angazhimet cilat ishtë realiste, por duhet a pranojmë që ju na keni ndihmuar shumë që të fitoni mandatin e tretë. Së pari na keni ndihmuar sepse keni bërë ca premtime si pas cilit shqiptarë do të hanin me garush dhe floriri. Këtë loj politike nuk e pranon do të njeri dhe shqiptarët zgjesit ishin më të prirur që të besonin në angazhime realiste të cilat majoranca sigurisht i kishte të mirë kalkuluara. Nga ana tjetër, sot KQZ-ja bën rinumërim votash, pra hap kutitë e votimit. Është një kërkesë që e ka bërë Partia Socialiste në 2009, që nuk u pranuan atko, por mbas shumë vitesh, është një kërkesë e pranuar dhe që tani garantohet pas çdo raundi zgjedhor. Çfarë rezulton? Rezulton që nuk janë vjedhur votat e partive politike. Sigurisht që ka shumë pasaksi në votat e individve, por vota të vjedhura nuk gjenden, sepse numërimi dhe proces zgjedhor ka qenë ekselent kësa radhe, ndryshe nga proceset e tjera zgjedhore. Tani, cili është, po themi, ankimi i opozitës? I bie që nuk janë vjedhur votat, po janë vjedhur zgjedhësit. Që është e vështirë të vjedhur zgjedhësit. Mund të tentosh të blesh 10 zgjedhës, po humbet 100 të tjerë, sepse njerëzit kanë dignitet dhe nuk pranojnë që të shkojnë si delet në kutit e votimit. Fushata që bënd të dy palët, thash që kishte një ndryshim shumë të madh me njëra tjetërën, por ju na keni ndihmuar dhe në gjëra tjera. Ishit ju që organizuat një band thuajse të armatosur që të merroi qytetarët me vrasjen në Elbasan. Ishit po ju që bët thirrje që do të reagonit një lloj si në Elbasan në shumë raste tjera. Ishit po ju që bashkë dekretuat për shembull shtyrjen e zgjedhjeve vendore me presidentin e Republikës. Dhe ishit po ju që dogjët kutit e votimit në Shkodër po atë radhë, njerëzit nuk harrojnë. Ishit po ju që bët një batare 4 shtatorësh mbi institucionet e Republikës së Shqipërisë. Dhe njerëzit e kishin të mirë regjistruar veprimin dhe aksionin tuaj politik edhe kur votuan në 25 prill. Ishit po ju që braktisët vetë zgjedhjet lokale dhe sot nuk keni asnjë bashki. Dhe gjitha kjo sigurisht ishte një avantazh
për një parti që qeveris dhe që i shërben njerëzve dhe qytetarve. Pra, janë mëkatet tuaja që u bën bashkëpunëtore të fitores tonë në zgjedhjet e 25 prillit. Dhe komisioni hetimor që keni bërë, nuk është dhe keni kërkuar, nuk është komision hetimi partiak, është hetim parlamentar. Nuk zëvëson asnjë institucion tjetër dhe nuk ka pse të sillen disa prej jush të induktuar nga sala, nga plenumet e ish partisë punës. Faleminderit.